Unë jam kushtrim ushtrica. Unë jam Alban Musici. Unë përfaqësoj klubin e futbollit Flamurtari, jam portier i Flamurtarit, Alban. Gjithashtu edhe unë jam portier në klubin futbollistik Prishtina. Më vjen mirë. Edhe mu. Edhe unë jam kon portier i Prishtinës. Bashkë na kon. A dhe këtu s'njeve. A dhe tek sigurum. S'kom lujt mati Alban. Jo që po du marr se tu nëse hupi veç. A sona. Nashta që një vetë këmlu. Zisa edhe Barcelona lunë Champions League, Arsenalin në UEFA lunë. Unë ma shumë... Qysh po të gudzim me marë Arsenalin për balë Barcelonës? Ma shumë e mora përshka granitit. Respekt. Naj gold për jashtit. Për 30 metra. Granitit është lojtari mirë edhe një djali mirë. Shumë. Kina pasë rast. Te dend, kina lujtë edhe me granitin edhe me ushtru. Halo, s'u adaptu këtë një me Barcelona. I vim pa ko. Me ere, mëne. Ba. Qaja? Hajde, dikush. Qa përta mërmenja, kushe fitojnë në Champions League-en? Rali. 100%. Dhe thënë rekordin edhe një herë edhe. Ja. Ha? Problem. Ja, pas kema multe. Parisi më ka befasu, më ka mënu që Parisi... Shumë lete ka multe. Për zënë Ralin, po ka nevoj me ndru trenerin Parisi. Definitivisht. Nuk ka e përvoj për kësi loj. Po ma shtrot në Francë, Liga është e dopt atje. Beq e pak edhe Neymari. Neymari u lëndu, është vërtet edhe rezultatin pëlloj s'par e mërë të mirë Rali. Për ndo këtë barazem, për do në më kryme. Shkoj me njëre? Po. S'ki me ndru dhe që ka informacija? Ja, e shkoj gjë. E mirë. Urime për fitore në kupë. Fajnë diret, shumë. Bravo. Urime dhe juve për 3 pikat. Neve, fajnë diret. Këto 3 pika në u kanë dashtë. Edhe kena me pas besoj ma letë se shkarkomi pak për një farë presionit. Besoj që pështani pa problem. Kipin e kena të mirë, Alban. Kipin e mirë, shumë. Loj dopta s'ka se te ekipa që është ligat e në. Ekipet dopt s'ka, loj dopt s'ka. Cili portier për pëlqen s'tash, Alban? Qëtash për momentin, a? Hugo Lloris, va. Bravo. Se prit, a? Po bravo, se njëjtë nësan jëmë tu e thonë në lonin. Edhe si apse jëmë mënu me një moment me favorizu. Ma! Bravo! Që dhe tërë stegen nuk është të hejdo, da? Jo, sështë i kjesa, mo. Bravo! Jo, më bujës të të tira shumë. Ka shumë për tira, është të vërtit. Lloris ka bujës të është një eksperiencë të mirë. Të Tottenham është nivel shumë stabil. Jo, edhe fati ti i keqë... Kom prit që se për një sukses një ekipës shumë... Për një sukses... Për tjere lunë rëllë të malë. Përita që ka me kombe fasi. Mu më në rastë me pas të ashtë dimrit edhe live, që ta pëthëm. Ka pëllqyshëm. Bravo, Petr që halos, su plak. Kanë zërë, se. Të rëshët. Hajde. Vesh pak.
Se për që ta të shëgjetin atë? Në që gujet ashtë të dikon vjen. Oh! Me ka të rur, ha? Qështu? La, bravo, vëtër që. Qështë më pëse? Dëmë më dhirë. Bra, bra. Sanchezi. Për sa ta u shku. Ishtë pak, se qëtash, zban... Se shëgjetën së pëse? Ta mbroja petë, prekë këto, rëdyshën. Rëdyshin? Mesa pet. Bravo. Pse bre po? Pa e si sta shtë muj. Qysh pe gjumëre, qysh dhe të me ndrydojnë? Me qka shuten? Oh, oh, oh. Ani unë e kom bëves. Ej. Me rrëth. Preke shutin edhe... A pet mes. Bravo. Qysh pëse shëgjeta nuk unë del? Qe? A, okej, okej. O, pëse më ratë shumë. E jo, në të shku me shëgjeta. Mirësht. Hadi, stash. Edhe sa, që kjoj fundit? Ra. Va, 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 va. Ta është ka e gjunë këti një. Jo, bre. Qëta e jepi sigurët. Hajde, granet. Sa më marrë dorën penaltive. Bravo. Ma si të e lojën shukë, ja petë. Që dorën? Urime. Fanderit, ishte këmasi.